Po bravo Gladia, bravo dhe Gjafa. Shkebe. Ha? Ti ku kem pa posjen suar të kërtin zbatë, andaj. Cecilia dhe ti, bravo që s'na prish punë. Bravo që nuk na... Se mu dalësh për para dhe prish shumë. Jo më i them bravo që rri urtë. Bravo. E më djetë Gladia që dhe Cecilia që... Del shumë para kameras. Qa më rrë? Falë. Atere, që në më sa lagatëmi sepse ka opinion pas pak. Mirela Huti, drejtuar emisionit sop sepse ka marrë një kredi në vitin 2003. Ishin 2 milion lek në 2003-shin. Në 2010-ën e mbylli kredinë e saj e shkreta. Pas 7 vitesh. Po. Dhe sigurisht, shëgjurëm një letër që banka e thotë ti nuk kemë detyrime kreditore tek ne. Yes. Ashtu kujton tek kjo. E. Ashtu kujton tek kjo. Ja. Po ndërkohë në rrogës. Në 10 janar të 2022-shit, i vjen në një lajmërim. Kërshkon në bank për të rejtjur pagën, thotë. Banga juaj zonja Mirela është blokacja nga një institucion, nga një përmbarimor, sepse ke detyrime në kredin që ke marrë. I kanë blokuar rrogën. Rrogën. Pasaj janë detyrime, ti tha kjo, vetëm 3.7 milion lek. Plaqa një në vëndë. Dhe ajo du t'i thot falindirit, se mund t'a këshin thënë pas 20 vitesh, po, që ishe... Dhe t'ishte 7 milion lek. Po. 7.4, se ka 3.7 për 2 fishi 7.4. Një absurd. I për vetëm këtë që u thash. Po bazuar në faktet dhe në letra që ka. Ca veprime, ca procedura që janë absurde. Që veprime që fillojnë dhe mbarojnë në një zyrë avokatie, që nuk ka tagrin të blokoj pagën. Sot një zyrë avokatie pa pasur një vendim që ka atë, nuk mund të blokoj pagën apo prona ty. Pse se do ajo të marri, ose të penalizojnë në thojza një qytetar që i ka shtyrë vërtet kredin. Po sot, si që u thash, ka një syre shqiptar që vuajnë këto mikrokredit apo këto instancat e tjera që gëllojnë për Tiranë. Sepse kapin këto ngërçin e bankave që ndosha ka një detyrim ku diun 100 lek, me gjithë rrasi konkrete që është zero, edhe kujtohen mas 10 vite që është bërë, të është bërë 10 milion lek dhe qindy. Po jo më po sistemi updatohet, po, i këta nga sistemi. Ndikini pak zonjën, e cila e kuptoni vetë situatën e saj, është e pa mundur, ka marrë vetëm 2 milion lek, se nuk është se ka kërku 2 milion euro dhe oke, ka qenë e mundur në biznesin e saj. Vetëm 2 milion lek. I mezi i shlyu për 7 vjetë, në atë rogë do të blej ilaçet e fëmijës që e ka smurë, të hajë dhe të ushqehet. Ndiqeni pak. Përshëndetje miq të Stopit. Mirela Huti nga qyteti Lezhës denoncon në Stop faktin se tashmë në vitin 2022 po i kërkohet një kredi e marrë dhe shlyer që para 10 vitesh. Përshëndetje Stopit. Quhem Mirela Huti, vi nga qyteti Lezhës. Në vitin 2003 kam marr një kredi. Dhe kredin që kam marr 2003-shin është e mbyllur. Në cilën bankë keni marr kredin? Dhe sa ka qenë shuma që keni marr? Tepër krediti. Shuma ka qenë 2 milion lek. E keni marr në vitin 2003 dhe keni mbyllur në cilin vit? Në vitin 2010. Tashti me datën 10 ditën e hënë. 10 janar 2022. 2022. Tashi unë kur shkova atje te banka Tiranë me marrë rrogën, mu më thanë që të ka një shkresë, një blokim rroge. Nuk kam kredi, thash, te banka. Se unë e kam shkryrë dhe kam mbyllin, thash, asaj drejtoreshës. Ok, drejtoreshës e bankës Tirana, i kështë ardhur një e-mail apo një shkresë nga kush? Ajo, thamë, ka ardha nga... Ai përmbarusi tha, ka pru tha një vërtetim gjykate, më tha mu tha, për blokim rroge. Tha shumë, si ka mundësi, tha shumë, se unë s'kam lënë, tha shumë, bank pa pagu. Erdha këtu pastaj në Tiranë, te mikrokrediti, ata thojnë se ke marrë kredit 2010-ën. Unë kredin nuk ka marrë. Ndërko, ju keni një vërtetim në vitin 2019 nga ProCredit Bank, ku thuhet se, vërtetohet se klienti Mirela Huti nuk ka detyrime pranë ProCredit Bank. Nuk o, sa është debia që ju supozohet se keni tani? 3 milion e 700 mil lek, më thanë. Që unë kam të shi aty të e mikrokrediti. Të shi mua më kam blokuar 2 rogat. Të shi unë kam fmit pa buk shpi. Për i la që e kam një vajs e kam e azëm. Të shi këta kujtojnë të shi mas kajsh vitesh të shi që Mirela Huti rezulton se ka një kredi. Po si mundesh të shkosh
dhe të blokosh rrogën e një njeriu, i cili është buxhetor, pra ai shkon për të rrequr rrogën, të cilën ka për të paguar qiran, ilaçet e fëmijëve dhe vetëm atë ka vetëm. Dhe papritur ai shef që nuk tërheq dot as 10 lekë të vjetra. Jo, se rroga mund të blokohet për 1000 një arsye. Sepse rroga sot për gjithë ata që janë të regjistruar, mund të blokohet për një aksident që ti ke bërë dhe ke dëmtuar një gardren. Po ka një parë për këtë gjë. Ke një detyrim të miratuar nga një trup gjyqësor. Pra ti de jure quhesh ose je përballë një detyrimi financiar që duhet paguash këntianin, sajmirin, pemën, shtëpinë e prishme apo ku diun çfarë tjetër. Po kështu fare pa e lajmëruar njëri dhe nuk ka fare shkresërisht të drejtë kërkush të bllokojë rrogën. Vajtëm tek kompania, ndiqini pak. Mikrokredit Elbenia është institucioni jo bankar financiar i cili pretendon se zonja Mirela ka një kredit të pashlyer në vitin 2010. Në fakt zonja Mirela ka qenë pikërisht sot pranë zyrave të tyre dhe ka marrë këtë përgjigje. Asi pa lajmërim, asnjë shkresë, asnjë mesazh. Lajmërim, tash dash ke lajmërim ti. Pse luftë të dytë botërore kur bombardoheshin ato, lajmërohet njëri? Ky është bombardimi, jo kjo luftë. Po si është lajmëruar fillon? Wow, sirena e luftë. Ah, po ka pas dhe atyre. Nditoni në vendtrimet tuaja, alarm ajror, alarm ajror. Okej. Shive, shive si duken ato jet atje. Shive, është janë ca gra atje matan. Emisioni Rudinës, që kanë mbetur. Ma nisë e felin shiko ato hijet atje. Si është janë ca gra atje. Ta silueta, oke. Ta mështë i ato hijet atje. Atere, Mato Theos. Arbend Langozi, avokat par excellent, avokat i emisionit ton, me prokur të pësashme, për disa qështje gjysore që kemi ne me, një atje një rëkatës shpeja për me në emrin. Dhe e kemi, të shi është bërë, avokati dhe fundjava janë bërë për qasjen socialit të njerëzve, fundjava për të ndihmuar njerëzit që kanë nevojë, po ashtu dhe avokati për ato që kanë ngërçë juridike, që janë të pamundur të paguajë një avokat apo një zyrë tjetër avokatie. E vetë ofrojmë ne që të zgjidhë çështjen. Ndiheni pak se shtot. Avokat, zonjës Mirela i është dhënë praktika nga banka Mikrokredit për sa i përket kredisë që ajo ka marrë në vitin 2010. Ndërkohë që tashmë janë bllokuar edhe pagat që ajo merr. Si shikoni ju të gjithë praktikën? Kjo praktikë ka një mangësi thelbësore ose ka shumë mangësi që duhet të kishte pjesë të akteve të saj. Zonja na rezulton që kredin e marr në datën 24/9/2010 e ka likuiduar në datën 8/9/2013. Dhe kjo është vërtetuar plotësisht me vërtetimin e dhënë po nga banka, që zonja i është drejtuar bankës dhe i ka thënë që çfarë kredi e kam dhe çfarë detyrime kam pranë jush, dhe banka i ka çuar një praktikë dhe i ka thënë që është marrë kredia në vitin 2010 dhe është lyer totalisht në vitin 2013. Ajo që është më e çuditshme është se kjo kredi është kaluar në vitin 2015, edhe pikërisht në datën 31/8/2015, i është kaluar Mikrokredit Albania. Dhe ajo që është më çuditshme, që konstatojnë nga dokumentacioni, në datën 31/8/2015, Prokredit Banki është drejtuar gjykatës për lëshimin e një urdhri ekzekutimi. Pra, kemi një kontradiktorialitet. Për shembull, në datën 9/12/2015 është lëshuar urdhri i ekzekutimit, kur ndërkohë, rreth 3 muaj më parë, kjo kredi i ka kaluar MCA-s. Për shembull, banka ka lëshuar një urdhër ekzekutimi kur nuk ka qenë më kredimarrëse, sepse në datën 31/8/2015 ja ka shitur kredin MCA. Pra, tu kemi një urdhër ekzekutimi të lëshuar nga gjykata të çuditshëm, sepse gjatë gjithë rastit që në fjalë nuk kemi asnjë lloj dokumentacioni që të provojë se sa është vlera e kredisë. Gjykata në të gjithë urdhrin e ekzekutimit nuk ka asnjë lloj vlere kredie dhe më pas të ketë dalë që të vërtetojë që ka një detyrim i cili duhet të ekzekutohet ashtu siç ka vepruar. Ju drejtuam bank
bankës e cila shkresërisht i kishte thënë qytetarit se ti nuk më ke detyrime. Edhe banka, në fakt, pra zonjës ju deshën 7 vjet për të la 2 milion lek, 3 milion e 400, sa ishin 3 milionë? 3 milionë 700. Pra i duhen edhe i 12 vjet tjetër. Po i duhen për t'i lar, i duhen. Po ç'a t'i laj? Laj letrat e Torinit këtyne. Vajtim tek banka, pak për hir të vërtetës, Viola Lito duhet ta di mirë që banka ka privacy, jo çdo gazetar pa pasur një prokur këtë rast për hir të vërtetës, për të interesuar mund të marrë informacion, sepse më sot mund shkruaj gazetar thotë me çiklogaritë se Mirë Begëntianit. Jo. Ajo është privacy, nuk mund të të jap informacion. Megjithatë, banka vet po i bëj një pyetje nga ekrani sepse Viola nuk mund ta sqaronte dot që si mundet të kemi dhënë një shkresë si nuk ka detyrime ligjore dhe më pas një zyrë avokatore me një përmbarues e nxjerr debitor me 3.7 milion lekë. Dijeni pak. Po dhe përmbaruesit lëshohen se marrin këtë, se çka një taks që marrin. Kanë atë fine interesi të punës apo diun. Arben Langozi edhe një herë, mos u bezdisni. Shkresat që ka në dorë dhe gjithë procedura që është bërë janë nul, janë absurde. Është ajo që u thashë dhe dëgjoni tash nga një ekspert, ai është vetë një zyrë avokatore, po e thotë qartë e pastër. Sa prandaj sot një avokat është i mirë apo i keq. Një avokat është i mirë kur thotë atë që duhet të thotë, atë që ka ligjit të thotë. Që një zyrë avokatie nuk mund të bllokojë dot pagën ty sot, pa pasur një vendim gjykate. Nuk mund dalë sot një avokat edhe that's it. Ndijeni pak. Por, cilat janë gjithë parregullësitë e dosjes që zonja ka marrë pran mikrokredit? Kemi një kontrat fiktive, si pas me e, kemi kontratën e lidhëm midis MCA-s edhe zonjës edhe disa familjarëve të saj, ku është bërë i strukturimi në vitin 2019, dhe kjo kontrat është e pavleshme, për arsye pse. Së pari, kontrata nuk ka të përcaktuar se çfarë po ristrukturon, kë kontrat kredie po ristrukturon. Nuk është e shkruajtur në asnjë pjesë, por ristrukturon kontratën e kredisë të vitit 2010 apo një kontratë kredie tjetër, kështu që kjo është një absurditet që është lidhur një kontratë për mua është fiktive për këtë pjesë. E dyta është që kontrata e ristrukturimit nuk ka asnjë lloj detyrimi, për arsye sepse sipas vërtetimit të marrë nga zonja pran Procredit Bank, kjo kredi është mbyllur në vitin 2013 dhe s'ka asnjë lloj detyrimi, zonja e ka mbyllur si kredi. Domethënë ka përfunduar shkryerjen e saj dhe është lidhur kontrata në datën 13/4/2019. Një kontratë absolutisht e pavleshme që nuk mbart asnjë lloj detyrimi dhe sipas meje kjo kontratë është e lidhur në kundërshtim me nenin 97 evijues të kodit civil. Të marrim të mërqen që zonja ka një kredit të dytë të marrë, po pran mikrokredit. Dhe nëse e ka, dhe nëse është duke e shlyer, pse duhet i bllokohen pagat? Ose pse nuk mund të njoftohet? Ajo që është më çuditshme, që më rezulton atë gjithë dokumentacionit dhe nga ajo që ka treguar zonja që i është drejtuar bankës, X në fjalë, që ka marrë informacion që këtë kredi e ka bllokuar një zyrë avokatie, që kjo s'ka lidhje fare me kredi, me ekzekutimin e vendimeve të gjykatës, por kjo është një zyrë avokatie ashtu siç jemi të gjithë ne që funksionojmë në Republikën e Shqipërisë pa bëjmë dokumentacione, por nuk bëjmë ekzekutime vendime të gjykatës. Dhe këto vendime të gjykatave ekzekutojnë zyrat e përmbarimit, që në rastin konkret banka që ka bllokuar llogarinë e zonjës është në shkelje sepse nuk duhet të bllokojë llogarinë në bazë të një kërkese të një zyre avokatie. Kështu që Viola, po të them nga ekrani që duhet ta ndjekësh të çështje deri në fund. Ti shkosh deri në fund të gjitha hallkave procedurale, duke i shbër ato një nga një sepse janë të gjitha të shbëra. Gjatë shbëra. Themi drejtën. Është një absurd. Unë jam i sigurt që pas këtij momenti kanë ndjeni dashur do të digjet celulari nga mesazhet do vinë nga miliona ose qindra shqiptar, më saktë qindra shqiptar që kanë të njëjtin problem. Bëhet një përmbarues, një zyrë avokatie apo një instancë e nivelit të dytë, jo banka, ku diun çfarë janë këto formacionet financiare, ku diun kredidhënëse atje që i mbytën. Jo kaq, po kanë filluar tash edhe disa kompani celulari, që për momentin nuk po them emrin, por që i kam emrat dhe duhet po grumbulloj informacion, që ti ke pas një numër në 92-shin dhe na ke 30 milion lek borxh. Që se ke ditë as ti. Jo, se ke ditë. Po. Sa ke ditë pra ti. Po, se në atë kohë hapëshin me emër kujdo e ti. Po, pa tjetër. Po. Edhe na ke 30 milion lek borxh. Në atë kohë, përveç se zgjidhje numrin, po. Zgjidhe dhe emrin, se si do ta shënoje numrin. Edhe kishin shokuim atyre. Pajmend kur ka qenë ja rrasa të janë fillim. Erkul Muti e kishte emrin. Edhe e mërshin ato të kompanisë. Më falë, Zoti Muti, po,
detyrimi juaj financiar. Unë jam rasa Bill Gatesit. Bill Gates e ka. Çfarë kam pas? Bill Gates. Ju ka pagu. E kthemi pas pak, qëndroni aty. Telefononi në 042 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos harroni edhe numrin tuaj të celularit.